Digjet makina e kryetarit të grup seksionit të Partisë Demokratike në Shelqet të bashkisë Vauidejës. Eksponenti politik Ariston Drini në pronësitë të cilit është mjeti Forestrada tip Ford, ka deklaruar se ka dëgjuar fillimisht një shpërthim e më pas ka parë automjetin në flak. Ngjarja ndodhi në oborin e banesës rreth orës 01:30 të natës së kaluar. Rreth orës 01:30 kam dëgjuar një krizë, domethënë një plasje. Dhe jona çu për e gjumit, këna dal jashtë, kam pa makinën flak për para, komplet pjesa para makinës në flak. Policia ka ardhë, ka bërë 4-5 foto këtu dhe ka ikë të shtiku din. Kam pas konflikte me asë 1% dhe më thanë. Se di, se kam i din kësaj loj në gjarët. Policia dhe grupi hetimor ishin në vendin e ngjarjes ndërsa kanë marrë dëshmin e Ariston Drinit, i cili si dhe më lart ka deklaruar se nuk ishte konflikte. Bëhet e ditur se mes pistave të hetimit, policia po verifikon dhe ndonjë konflikt të mundshëm për shkak të fushatës elektorale.